4 prill 1818, Kongresi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjatë mbledhjes së tij miratoi flamurinë e ri amerikan. 4 prill 1850, Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëhet themelimi i qytetit të Los Angelesit në Kaliforni. 4 prill 1909, në qytetin e Porto Alegres në Brazil u bë themelimi i Sport Club International de Porto Alegre. 4 prill 1949, 12 shtete të ndryshme nënshkruajnë Traktatin e Atlantikut të Veriut që i jep jetë Aleancës së NATO-s. 4 prill 1960, Shteti i Senegalit shpall pavarësinë e tij duke u bërë shtet me autonomi të plotë dhe i pavarur. 4 prill 1964, këngët e The Beatles zënë 5 vendet e para në klasifikimin Billboard në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 4 prill 1968, Shtetet e Bashkuara, në kuadër të programit Apollo, Agjencia Hapsinore NASA bën lançimin e sondës hapsinore Apollo 6. 4 prill 1973, në New York u bë inaugurimi i qendrës botërore të tregtisë World Trade Center, e njohur edhe për kullat e saj binjake, të cilat u shkatëruan nga një sulm terrorist në 11 shtator të vitit 2001. Ajo ishte qendra e parë tregtisë botërore në histori. 4 prill 1983, sonda hapsinore Space Shuttle Challenger filloi udhëtimin e saj në hapësirë. Ajo do të shpërthejë më pak se 3 vjet më vonë, më 28 janar të vitit 1986. 4 prill 2009, Shqipëria dhe Kroacia pranojnë aleancën euroatlantike të NATO-s dhe bëhen anëtare me të drejta të plota. 4 prill 1929, ka lindur në qytetin e Mulburgut në Gjermani inxhinieri i prodhimit të automjeteve Karl Benz. 4 prill 1968, ka lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Martin Luther King. Ai ishte teolog dhe aktivist për të drejtat e njeriut dhe në saj të përpjekjeve të tij ai fitoi edhe çmimin Nobel për paqe.